23 vite më parë, serbët ishin nisur për të vazhduar në tokën e djegur në drejtim të logjës, të ushqyer me urrejtje dhe për të përmbysur çdo gjë shqiptare në atë pjesë, por ata nuk e dinin se Kosova kishte përgatitur bijt dhe bijat më të mirë për t'i dalë zot këtij vendi. Me 4 janar të vitit 2022, u bën 19 vite nga dita kur e vran Tahir Zemajn, ish kryetari forumit rinor të lidhjes demokratike të Kosovës, djalin e tij Enis Zemaj dhe kushëririn Hasan Zemaj. Në këtë përvjetor të 19, ata u kujtuan nga familjar, struktura të LDK-s e figura të njohura politike të cilët ishin prezent në atë ditë. Njëri nga ata, deputeti Armen Zemaj, tha se koloneli i rrugtimit për liri, pavarësi dhe demokraci ja doli, e përmbushi misionin e tij. I fitoi betejat kundër armikut, e bëri veprën e tij të pavdekshme. Ndërsa nga përjetësia, nena mban ashtu siç deshti për herë, të bashkuar për të mirën e vendit. Është ditë dhimbje për familjen, por mbi të gjitha dhe krenari për kontributin, sakrificën për atë dhënë, për çlirimin e atë dhëut, por është fatkeqësi vrasja tinzore dhe mosbulimi i dorasve deri në ditët e sotme. Ky përkujtim tregon respektin për kolonelin, kontributin e Hasanit si veprimtar i forumit të rinis, por edhe humbjen e jetës së familjarit ton Enisit në moshën më tre. Rezultatet e drejtësia ende nuk ka arritur në mund të vazhdojë, ne ai tingëllon. Keni po përpjekje të vazhdueshme. Fatkeqësisht drejtësia jo këtë vrasje me motive politike, po pothuajse asnjë vrasje deri më tani nuk e ka dhënë verdiktin apo spaku iniciativa serioze konkrete për të vend dorasit para drejtësis, nuk kemi pa drejtanisht. Besojmë, po apo koma shpresojmë që drejtësia duhet a thetë fjallin e vetë, dhe atëherë dhe tjetë edhe letësim edhe për familjen, por edhe për qytetarët, mbi të gjitha për bashkëluftetarët e kolonelit, por edhe për Kosovën që të qlirohet nga ky ankth i të merit i cili ka ndodhë në Kosovën e pas luftës me vrasin e figura me eminente që i ka pas Kosova, qoftë ato ushtarake politike si bashkëpunëtorë të presidentit Ibrahim Rugova. Lumir Abdigjiku, kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës, u shpres se ndjehet krenar për ish kolonelin Tahir Zemaj dhe veprën e tij. Andaj kjo datë është data e rikujtimit të veprës së tij dhe pasi e kujtojmë këtë datë, ju sjellim ndërmend që duhet të zbardhet fati i vdekjes së tyre. Atëherë, më lejoni t'ju falenderoj për ardhin tuaj këtu sot, ne me bashkëpunëtor po shënojmë 19 vjetorin e ditës së kopshme të 4 janarit të vitit 2003, ku pavesisht janë vrar koloneri, heroi i Kosovës, Tahir Zemaj, me të birin Enisin e me ish kryetarin e forumit rinor të dyqanit Hasan Zemaj. Është një ditë e datë e rënd për gjithë ne, për familjarët, bashkëpunëtorët, por mbi gjitha është datë e rikujtimit të veprës madhore të kolonelit, të bashkëpunëtorëve të tij, të kolegëve të tij, prandaj do ta kujtojmë për herë e gjithherë dhe përderisa e kujtojmë, natyrisht do të kërkojmë zbardhjen e rastit në plotni gjatë gjithë kohës. Sot kemi shprehur po ashtu edhe simpatinë tonë për familjarët që vuajnë 19 vite pas nga kjo datë e rënd. Ju faleminderit gjithëve.
Rustem Berisha si bashkëluftetari I kolonelit Zemaj në Përvjetorin 19 ndëroi veprën, angazhimin dhe kontributin e tij. Kontribut ky që Berisha u shpreh se meriton respekt të madh. Unë kam pas fatin që me qenë bashk me kolonel Tahir Zemajn me njësitë e para operative që kemi hyrë në Kosovë. Dhe sot jemi këtu në përvjetorin e kolonelit në ndërim të veprës, angazhimit, kontributit ti që ka dhënë për shirimin e Kosovës, pavarësisht dilemave që disa I ngrisin, vepra e Tahirit, kontributit ti e meriton një respekt, edhe mendoj që ne duhet mësohem që ti respektojmë të gjithë ata që kanë kontribu për shirimin e Kosovës. Është fatkeqësia e madhe se ende nuk është zbuluar vrasja e tyre, edhe mendoj se kjo është një barr për gjithë shoqërinë kosovare, kështu që apeloj të institucionet përgjegjëse që sa më parë të zbulojnë vrasjen e kolonelit, djalit të Enisit dhe kushërit Hasanit. Me 4 janar të vitit 2003, Kosova u trëndit nga një ngjarje të mërshme, nga vrasja e kolonel Tahir Zemajt, djalit e tij Enisit dhe Hasan Zemajt, kryetari I forumit rinor të lidhjes demokratike të Kosovës në Deçan. Tahir Zemaj ishte një profil I lartë ushtarak, I shkolluar dhe shumë I përgatitur për taktika lufte, të cilat I jetësoj duke u inkuadruar në ushtrinë qlirimtare të Kosovës. A I pas vetës, afroj gjemët më të mirë të dukagjinit, me idealin e vetëm qlirimin e Kosovës. Kolonel Tahir Zemaj ishte një veprimtar I shquar I qështjes komtare, aktivist dhe I pandalshëm dhe njëri afërt I presidentit historik të Kosovës, doktor Ibrahim Rugova. Kolonelit Tahir Zemaj I përket burrave të mëdhenj të Kosovës, dhe është njëra ndër figurat më trimërore të luftës qlirimtare, së cilës I shërbeu si që kishte hije bive të adhetarisë shqiptare, duke dalur në vijën e parë të frontit kundër pushtuesit serb. Tahir Zemaj ishte oficer karriere, me përgatitje profesionale elitare dhe me përvojë të mirëfillt ushtarake, që I ofroi vendit të vet në çaste të duhura. Lavdia e betejës së Logjës e ka krye personazh historik Tahir Zemajn, I cili në kushte rrethana shumë të ndërlikuara mosmarrveshjesh dhe kundërshtimesh të brendshme të faktorit ushtarak, veproi si strateg I vërtet. Vlerat e tij janë të njohura, edhe pse tradhia I ashoi jetën duke pandehur që t'ia azgjesoi meritat e tij të larta për çlirimin e vendit. Qëllimi I nëntokës kriminale pjesërisht edhe pati sukses, sepse po kalojnë dy dekada dhe vrasja e tij ende nuk është zbardhur. Kjo është një neglizhencë dyfish tragjike, sepse mosbardhja e vrasjes së Tahir Zemajt dhe shumë bijve dhe bijave të devotshme adetare është pengu I lirisë dhe I pavarësisë të Kosovës, e cila nuk do të quhet shtet I plot përderisa të mos e zbardh fatin e çlirimtarëve si Tahir Zemajt.